Me emrin e dhuruesit pamas, sunduesit gjithësisë, thotë Maj Zot në Kur'an, tregonit mirat e të Maj Zot, dhe nuk do të kishim kohë të tregonim të mirat e pamasat pa numërta të Maj Zot që i dim dhe që nuk i dim. Shkurtimisht fare, desha të tregoj për dy raste në kapitullin 36 në Kur'an, ku i Maj Zot ndërsa po bëja video të tjera, më dhuroi dy të reja të papublikuara më parë. Një ajo që thash personi që u fut në xhenet pa u marrë në llogari fare, nuk kisha dituri përderisa i Maj Zot më adhuroi ndërsa po bëja një video tjetër. Dhe as që kisha dituri për faktin tjetër që po ky person ishte i lidhur, u mor nga ky popull, të cilët tashmë donin të vrisnin tre profetët, dhe kjo vërtetohet po në këto vargje kuranore, ku ju thonë nëse nuk hiqni dorë do t'ju ndëshkojmë, sepse shohim tek ju keq ndjellës, dhe të dërguarit ju thonë paqet Maj Zot shumita, keq ndjellësit jeni ju. Ju jeni popull të ikalues, që të ikaloni kufin. Dhe fakti që thuhet në Kur'an, që ky person erdhi më brap nga çoshi tjetër i qytetit, tregon që ishte një diçka emergjente. Çfarë ishte emergjente? Pse duhet vinte më brap? Sepse këta ishin bërë gati të vrisnin profet. Dhe është sikur ti e thon, don mos vrasin profetët. Hajde ti pra. Pra me një fjalë vini re, me një fjalë i Maj Zot, kur ky thot, po të thirri unë ata që ju adhuroni përveç Zotit, jo vetëm që nuk do të mund të ndërhini dot, nëse gjithëmshishmi do të donte ndonjë të keqe për mua, po as që do të më lironi dot. Çfarë vërteton kjo e përsëris? Që nuk ishte i lirë. E kishin lidhur, po e kërcënin me vdekje. Dhe në fakt e vrani, Maj Zot e futi direkt në xhenet dhe këtë popull e shuajti. Por e përsëris, vini re me një fjalë, i Maj Zot na jep një panoramë komplete të situatës, ku në ndërkohë në këto vargje që fleti Maj Zot nuk thuhet për këtë. Ja pse faleminderit Maj Zot e përsëris shpesh, kur Kurani nuk mund të ishte fjalë njeriu. Kur? Ku në një varg janë disa lloj situatash, disa lloj mrekullish. Ku i Maj Zot flet për një diçka dhe ka akoma mrekulli të tjera që nuk cekën direkt nga ky varg kuranor, por që janë aty. Me një fjalë të vetme, i Maj Zot na jep një panoramë të jashtëzakonshme, një të vërtet tjetër të jashtëzakonshme, një pikturë tjetër të të njëjtës panoramë. Vetëm një që është Zot me pak fjalë mund të përmbledh gjithë këto lloj situata, gjithë këto lloj mrekullish. Ja pse në fakt i Maj Zot thon në Kur'an, sikur të mblidheshi gjithë krijesat, nuk do të mund të bënit kur, qoftë edhe një varg të vetëm, jo më një sura apo një kuran. Pse? Sepse ai vargu kuranor është i lidhur gjithandej me kuranin, se një fjalë nga e ka mundsoj e Maj Zot me ta themi, një fjalë, por jo një ajat, që në arabisht thash ka kuptimin prov, shenjë, evidencë. Dhe thash edhe përkthimin e gjigantit arabishtës hebreut musliman Gabriel Mandel të fjalës sura, që në Shqip përkthehet kapitull, por që ai thot, sura do thot copës, pjesës e diçkaje të plot, ku gjithçka është e lidhur me njëra tjetrën. Çdo shkronjë madje. Si i gjithë universi. Ku edhe pse shumica në gjërave nuk e dim, gjithçka është e intrequar, e ndërlidhur.